Allahu thot në Kur'an se ai blen nga besimtarët jetën dhe pasurinë e tyre dhe në këmbim u dhuron xhenetin e amshuar. Po ç'do thot kjo? Së pari, ne e dim që një ditë çdo gjë që kemi dhe posedojmë do të na ikë nga duart, sepse do të vdesim një ditë ne. Kështu që natyrshëm, ajo që mendojmë dhe dëshirojmë thellësisht është ekzistenca e botës tjetër, ekzistenca e përjetësisë. Pikrisht këtu, Kurani na vjen në ndihmë me një ajet dhe na thot: "Po, ka një mënyrë për të arritur përjetësinë dhe pasurinë e përjetshme, shumë më shumë se ç'ke tani. Zgjidhja është ta përdorësh po për llogaritë të Zotit dhe brenda pëlqimit të Tij. Të gjitha çka të ka dhuruar Zoti, nga jeta dhe deri tek aftësitë dhe pasuria. Madje kështu edhe këtë botë do ta shijosh akoma më tepër. Ti marrim dhe ti vlerësojmë një për një përfitimet e një tregtie si kjo me Zotin e gjithësisë, i cili na bën këtë ofertë të shkëlqyer. 1. Minutat, orët dhe ditët kalimtare të kësaj bote shndrohen në pafundësi. Ato mbarojnë po sikur farat e bimëve në tokë dhe shndrohen për të dhënë filiza të përjetshëm. 2. Të jepet një çmim madhështor si xheneti i amshuar. 3. Vlera e çdo gjymtyre dhe organi në trupin tënd shumëzohet nga 1 në 1000, madje edhe më shumë. Për shembull, mendja është një instrument. Nëse e përdor vetëm për veten, ti vuhën dëshpërimin e të shkuarës dhe dridhesh nga anthi për të ardhmen. Dhe mendja rrezikon të hutohet ose dehet për të shpëtuar këtyre situatave. Por nëse e përdor për llogaritë të krijuesit, mendja kthehet në një çelës që të hap librat e mëshirës dhe të urtësisë, të shkruar kudo në univers. Ose të marrim syrin, nga dritarja e të cilit shpirti vështron botën. Nëse e përdor veç për vete, ai do të bjerë në një nivel mediokër, duke u munduar të kënaqë vetë dëshirat e rëndomta dhe ato epshore. Por, po u përdor për hatër të krijuesit, syri kthehet në një vëzhgues i mira e miliona bukurive dhe begative të krijuara nga Allahu në mbar gjithësinë. Ose të marrim gjuhën për shembull, e cila për llogaritë të vet do të ishte thjesht një rojtar i vobekët i portës së stomakut, sa për të shijuar ushqime e shprehur interesat. Kurse për llogaritë krijuesit kthehet në vlerësuesin dhe brohëritësin e mirësive të Zotit. Kështu pra gjithçka e jona do të kishte vlerë tjetër kur përdoret brenda rrethit të kënaqësisë së Zotit. 4. Njeriu është i dobët. Ne jemi të dobët dhe pesha e jetës është e rëndë. Nëse nuk dorëzohemi dhe nuk mbështetemi te Zoti i gjithësisë, te i gjithë pushtetshmi, ndërgjegja jon do të dërgjet pafund në vuajtje. 5. Adhurimi i bërë nga gjymtyrët tona do të na vinë në ndihmë atëherë kur ka nevojë më shumë, pra në botën tjetër. Edhe një falënderim ndaj Zotit këtu, duke thënë elhamdulillah për shembull, falënderimi i takon Allahut, do të na kthehet si një frut i ëmbël në xhenet. E nëse nuk e pranon këtë ofertë hyjnore, jo vetëm që do t'i humbasë që të gjitha, pra sepse ky është ligji i jetës kësaj bote, por edhe do të privohesh nga tërë këto përfitime sa folëm, dhe do të mbesin vetëm mëkatet mbi shpinë. Kësaj, ti do të kesh përdorje të gjithë mirësitë që Zoti t'i ka dhënë për të fituar xhenetin dhe me to ruajna Zot do të hapje dyert e xhehenemit. Po a është e vështirë një tregti e tillë, që ty thjesht të kërkohet të jetosh në rrethin e të lejuarës, në rrethin e halalit? Asesi jo, sepse rrethi i halalit është i gjerë, mjafton për të gjitha kënaqësitë, pa që në nevoja për të hyrë tek e ndaluara. Nërsa detyrimet fetare do janë të leta dhe janë fare të pakta. Madje një jetë e tillë ku kryen detyrat fetare dhe mjaftohesh me të lejuarën, mbartë në vetvete një kënaqësi të papërshkrueshme. Prandaj, ti lutemi Zotit të na mbajë në rrethin e besimit dhe në rrethin e halalit.